Henrik Mkhitaryan foli nga Gjermania, ku Interi po zhvillon fazën përgatitore. Mesfushori me eksperiencë u ndal edhe te Christian Aslani, i cili pritet të shitet nga zikalterit. 37 vjeçari tregoi vlerësimin e tij për mesfushorin shqiptar. Madje shtoi që qëndrimi i Aslanit, Stanković dhe Masolinit do të jetë ndihmë. Përveç rikthimit të Aslanit, në mesfush ka edhe disa fytyra të reja, si Stanković dhe Masolini. Çfarë mund të na thuash për ta? Më ka bërë shumë përshtypje cilësia e Masolinit. Edhe Ale është rritur jashtëzakonisht shumë, po ashtu edhe Aslani, i cili është rikthyer më i qetë dhe me më shumë eksperiencë. Jam shumë i lumtur për ta. Nëse do të qëndrojnë tek Interi, do të jenë një ndihmë e madhe për ne. Shpresoj që edhe unë t'i ndihmoj ata dhe të krijojmë një grup që lufton për të njëjtat objektiva. Portieri i kombëtares shqiptare, Simon Simoni, ka bërë një hap të rëndësishëm në karrierën e tij, teksa së fundmi ka firmosur një kontratë 3 vjeçare për Luzernin në Zvicër. 1,95 metra i gjatë, shqiptari u transferua te Eintracht Frankfurt në dimrin e sezonit 2022-23, pasi zhvilloi 29 ndeshje zyrtare me Dinamon. Pas mbërritjes në Gjermani, Simoni luajti kryesisht me ekipin e dytë të Frankfurtit. Në verën e vitit 2024, ai u huazua te Ingolstadt 04, që garon në ligën e tretë gjermane. Pas gjysmës së sezonit, në dimrin e sezonit 2024-25, kaloi sërish në huazim te Kaiserslautern, në Bundesligën e dytë. Aty kaloi një sezon e gjysmë dhe zhvilloi gjithsej 6 ndeshje zyrtare me klubin. Në shtator të vitit 2025, Simoni debutoi me kombëtaren A të Shqipërisë. Gjatë javës së kaluar, gardiani kuqezi mori pjesë si lojtar në provë në disa seanca stërvitore me FC Luzern, dhe të shtunën luajti për 90 minuta në ndeshjen e fundit miqësore të fazës përgatitore kundër St. Truiden. Paraqitja e tij bindi drejtuesit e Luzernit për t'i ofruar kontratë 3 vjeçare. Laurent Tolaj është prezantuar te klubi i ri në Angli. Bomberi shqiptar ka ndjekur hapat e Anis Mehmetit dhe i është bashkuar te Bristol City. Klubi i Championship i ka paguar 5 milion euro Plymouth për shërbimet e 24 vjeçarit. Rikujtojmë që në 3 edicionet e fundit, Tolaj ka shënuar plot 58 gola, ndërsa ka asistuar edhe 30 të tjerë në League 2 dhe League 1. Edicionin e fundit e mbylli me Plymouth në League 1, që është ndryshe kategoria e tretë për nga rëndësia në Angli. Tolaj, deri tani, është aktivizuar vetëm me moshat e Zvicrës. Sulmuesi i kombëtares shqiptare, Giacomo Vrioni, duket se është shndërruar në një bomber te skuadra e re e Wolfsberger, tek e cila u transferua në këtë merkato vere. 27 vjeçari ka shënuar plot 5 gola në testet miqësore që austriakët kanë zhvilluar së fundmi. Vrioni e nisi me dopjet në miqësore ndaj Admirës, që përfundoi 8-2, për të vijuar po me dopjet në triumfin 6-1 ndaj Kapfenberger, teksa ditën e sotme gjeti sërish rrugën e rjetës në miqësore ndaj Atus Velden, ku skuadra e shqiptarit fitoi 0-4, ndërkohë që Vrioni shënoi golin e parë në minutën e 10. Vlen të theksohet fakti se 27 vjeçari u transferua në datën 1 korrik nga radhët e Cezenës drejt Wolfsberger. Kjo është aventura e tij e dytë në futbollin austriak, pas asaj me Tirol në sezonin 2021-2022. Trajneri Rolando Maran ka nisur një sfidë të re në karrierën e tij duke marrë trajtimin e kombëtares son, pas një eksperiencë të gjatë në futbollin italian ku drejtoi skuadra të rëndësishme të Serie A. Tekniku nga Trentino është emëruar në krye të kuqezimeve dhe shumë shpejt do të transferohet në Tiranë për të nisur punën me kohë të plotë, teksa po pret vetëm afrimin e ndeshjeve në Ligën e Kombeve. Maran është trajneri i parë nga rajoni italian i Trentinos që merr trajtimin e një kombëtare. Në këtë aventurë ai do të shoqërohet edhe nga zëvendësi i tij i besuar, Christian Maraner, me të cilin ka bashkëpunuar prej shumë vitesh. Gjatë karrierës së tij Maran ka drejtuar klube me emër në elitën e futbollit italian si Catania, Chievo dhe Cagliari, duke u vlerësuar për organizimin taktik dhe aftësinë për të ndërtuar skuadra konkurruese. Tani sfida e tij është futbolli kombëtarëve, ku objektivi kryesor është rikthimi i Shqipërisë në nivelet më të larta të futbollit evropian. Duke folur për mediat italiane, Maran vlerësoi rrugtimin e drejtanishëm të Shqipërisë në arenën ndërkombëtare dhe theksoi se skuadra ka hedhur baza të rëndësishme gjatë viteve të fundit
Është një kombëtare që ka bërë mirë sepse është kualifikuar 2 herë në kampionatin evropian. Tani nuk arriti të kualifikohet për Kupën e Botës, por ky do të jetë objektivi në të ardhmen. Tani duhet të përqendrohem te Liga e Kombeve dhe te kampionati evropian, ta fillimisht trajneri italian. Këto deklarata tregojnë qartë se trajneri italian synon të vazhdojë punën e bërë deri tani por dhe të ndërtojë një ekip që të jetë konkurrues në çdo kompeticion ndërkombëtar. Për marrën pjesëmarrje në turne të mëdha nuk duhet të jetë një rastësi por një objektiv i vazhdueshëm për futbollin shqiptar. Në intervistën e tij ai komentoi dhe mungesën e Italisë në Kupën e Botës, një temë që vazhdon të shkaktojë debat në vendin fshin. Maran foli me keqardhje për situatën e anësorëve, duke parë edhe nga këndvështrimi i brezit të ri. I vendos veten në vendin e një 18 vjeçari të sotëm që nuk e ka parë kurrë Italinë në një kampionat botror. Vetëm kur mendoj se si përjetoja unë ato botror kur isha fëmijë, ishte një ëndër që çdo djalë donte të arrinte. Përveç angazhimit me kombëtaren shqiptare, Maran foli edhe për futbollin në vendlindjen e tij. Ai u ndal te skuadra e Trentos duke vlerësuar projektin e klubit dhe ambicien për të ngjitur në Serie B. Këtë vit kam shkuar disi më pak për ta parë Trenton, por disa herë kam qenë në stadium. Entuziazmi i presidentit Mauro Giacca është shumë i çmuar për një qytet që nuk është emocionuar kurrë shumë nga futbolli. Mendoj se ngjitja në Serie B është një objektiv i arritshëm, u shpreh mes të tjerash trajneri kombëtares shqiptare. Emërimi i Rolando Maran në stollin e Shqipërisë erdhi pas largimit të Silvinhos, teksa italiani duhet të bëjë më mirë se tekniku brazilian. Steven Shpendi vazhdon të jetë një nga emrat më të përfolur në merkaton e verës në Itali. Sulmuesi shqiptar i Empolit ka përfunduar prej kohësh në radarët e Cagliarit që synon të përforcojë repartin ofensiv për sezonin e ri në Serie A. Megjithatë, dëshira e klubit sard për ta transferuar 23 vjeçarin po përballet me një pengesë të madhe, pasi Empoli ka një kërkesë të lartë financiare. Drejtuesit e Cagliarit e konsiderojnë Shpendin si një profil ideal për projektin e tyre. Për më tepër, situata fizike e Andrea Belottit ka shtyrë klubin të kërkojë një sulmues që mund të garantojë vazhdimsi dhe efikasitet përpara portës. Megjithatë, negociatat me Empoli nuk pritet të jenë as pak të lehta. Klubi toskan e konsideron Shpendin një nga asetet më të rëndësishme të skuadrës dhe nuk ka ndërmend të bëjë ulje në çmim. Sipas mediave italiane, kartoni sulmuesi shqiptar vlerësohet nga 4.5 deri në 6 milionë euro, ndërsa drejtori sportiv i Empolit Fabio Artico ka bërë të qartë se lojtari nuk do të largohet për një shumë më të ulët se 6 milionë euro. Klauzola e Cezenës. Një ndër arsyet kryesore që Empoli mban një qëndrim kaq të fortë lidhet me marrëveshjen e transferimit nga Cezena. Klubi ku Shpendi u formua si futbollist ruan 30% të shumës së një shitje e të ardhshme, çka do të thotë se Empoli nuk do të përfitonte të gjithë vlerën e transferimit. Pikërisht për këtë arsye drejtuesit e klubit nuk janë të gatshëm të ulin pjesën fikse të marrëveshjes, pasi kjo do të reduktonte ndjeshëm fitimin e tyre real. Performancat e mira të Shpendit gjatë sezonit të fundit kanë bërë që vlera e tij të rritet ndjeshëm. Ai është kthyer në një nga sulmuesit më premtues të presit të tij dhe vazhdon të jetë pjesë e kombëtares U21 të Shqipërisë, edhe pse platforma Transfermarkt e vlerëson aktualisht kartonin e tij rreth 3.8 milionë euro. Empoli beson se potenciali i lojtarit te kërkesa në treg justifikojnë një çmim dukshëm më të lartë. Nga ana tjetër, Cagliari mbetet i interesuar, por është i vetëdijshëm se për të siguruar firmën e Shpendit do të duhet të bëjë një investim të rëndësishëm financiar. Klubi sardë nuk e ka praktikisur pistën që çonte sulmuesi shqiptar, por mbetet për të parë nëse do të vendosë të plotësojë kërkesat e Empolit apo do të kërkojë alternativa të tjera në merkato. Java në vijim pritet të jetë vendimtare për të ardhmen e Steven Shpendit. Interesimi i Cagliarit mbetet konkret, ndërsa Empoli vazhdon të mbrojë me forcë një nga talentet e tij më të rëndësishëm. Nëse palët do të gjejë një kompromis financiar, sulmuesi shqiptar mund të bëjë hapin e madh drejt vazhdimit të karrierës në Serie A me fanellën e kuqe bluve.